për problemet e tyre reale, për sfidat e mëdha të përbashkëta që ka vendi, për ëndrat dhe shpresat e tyre dhe sa më pak energji për atë që politika ka bërë fatkeqësisht në shumë vite, duke u bërë një pronë politikanëve, të cilët e kanë abuzuar vimësisht për natyrshme, por që nuk janë kurrë të mjaftueshme për të ngritur mbi ndër mbi ambicjet, mbi hallet dhe mbi shpresat e njerëzve. A jeni kënaqur që zoti Lulzim Muaj dhe Kabrar, babain e tij politik? Partia Socialiste ka marrë një mandat të tretë për ta çuar Shqipërinë në një nivel tjetër. Dhe për çfarë kjo marrëshje me Krevit? Dhe Partia Socialiste sot është në një moment jashtëzakonisht rëndësishëm të rrugëtimit të saj, sepse duhet të ndjejë në të gjithë qelizat e veta të çuarit Shqipërisë në një nivel tjetër, dhe sa shumë punë, sa shumë mund, sa shumë energji kërkon kjo, dhe sa pak të rëndësishme janë këto të tjerat. Është me hapur rruga që u dhe zoti Basha të bashkëqeverisë me njëri tjetrin tani që Sali Berisha është përjashtuar nga grupi PD-s? Duke parë ftesën që i bëhet para zgjedhjeve. Shikoj, ne vim në këtë kuvend në shtrirë. Kjo është diçka që unë e kam thënë qysh në kryetherës, pa marrë parasysh se si zhvillimet brenda Partisë Demokratike, dhe dora është e shtrirë për të bashkëpunuar në funksion të vendit, funksion të interesave të njerëzve, në funksion të gjitha atyre borxheve që ne ja kemi popullit dhe ja kemi fëmijëve tanë. Ka pazar mes jush, ka një pazar mes jush dhe zotit Basha? Vazhdon pakti 2017-s? Unë jam shumë i përgatitur që të jem në lartësinë e fjalëve, duke dhënë shembullin i pari, dhe natyrisht duke u përmirësuar çdo ditë edhe në raport me ju. Por po i shmangeni përgjigje, zoti kryeminist. Jo, duke ju shmangur përgjigje. Jam shumë i vetëdijshëm që pa dashje, pa menduar se mund të kem të kaluar kufirin dhe kam bërë atë që nuk e bën kur një boksier i peshës rënd me një boksier të peshës lehtë. Kam krijuar shqetësime për ju. Ju jap fjalën që do bëj çmos, që marrëdhëniet tona të jenë fantastike dhe që unë të jem në dispozicionin tuaj i urtë, i butë, i dashur, i qetë, me aq sa të mundem. Në rast se kjo nuk do ndodhë në një moment, do ta dini që do të jetë thjesht gabim im. Nuk do jetë gabim juaj. Të njëjtën gjë keni bërë edhe ju me Fatos Nanon, por me një Zotin Bashës për ta njoftuar gjysore para se ta bënte publike këtë vendim. E konsideroni moral? Dëgjoj. Edhe një herë tjetër. E kuptoni se sa e madhe është sfida jonë dhe sa të mëdha janë problemet dhe sa të mëdha janë hallet dhe sa të mëdha janë dhe shpresat e njerëzve. Jeni mërzitur që nga Partia Socialiste? Partia Socialiste e ka të pamundur të shikojë nga lart poshtë, si shpo ndodhë në këtë moment midis nesh, sepse përndryshe humb perspektivën dhe humb horizontin. Ne jemi lartë, ne jemi shumë për para dhe ne nuk mund ndalojmë të kthejmë kokën mbrapa, ta ulim dhe poshtë për të parë se çfarë ndodh mbrapa. Ne do shikojmë përpara dhe kush do të bashkohet me ne për të shkuar përpara është i mirëseardhur. Sot përjashtimin e zotit Berisha në Partinë Demokratike, u trishtuat apo u bizuat? Dgjoj. Janë evenimente shumë të rëndësishme në brendësinë e njerëzit për t'i shpërdoruar për çështje të natyrës politike dhe aq më tepër në një kamp tjetër. S'është fare. Rama, mund të flasim për diçka pse që prek njerëzit në të vërtetë për të
fundit është përfolur për mundësinë e rritjes së çmimit të bukës. Kur ju keni ardhur në vitin 2013 në pushtet, keni thënë që do të ulni të gjitha produktet e shportës. Çfarë do të ndodhë? Do të ketë rritje të çmimit të bukës për njerëzit? Faleminderit shumë sepse këto janë pyetjet të cilave unë do të rria me përgjigjesha, por në këtë rast kam vetëm një problem që nuk është votuar akoma qeveria. Në momentin që qeveria do votohet, unë do jem këtu dhe do t'jap përgjigje për të pyetje. Dhe lutem shumë, sa herë të jem para jush, më shfrytëzoni për të pyetur për gjëra që njerëzit ju interesojnë. Më shfrytëzoni për të pyetur për gjëra që kanë të bëjnë me të ardhmen e vendit dhe që kanë të bëjnë me punët e vendit. E shkuara nuk është problemi im, nuk është problemi për Kush është e shkuara, mbetet në shkuara. Ne jemi ardhmja. Faleminderit.